قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، نحن نعلم في لغز في قوة تيمن سيدنا أطول يسون فط من أسباب من الشرك نفس الحلقة والخيط ونحنهما. تيمة سيلة فرقانسة بيشير كنت أشهر جيتيا vënja apo veshja e rrethet e perit edhe gjërat që ngjashme me këtë. Po nëse bëhen një rëfri në bela au dëfri një, nëse bëhen, nëse kjo ngjitet me qëllim që me të arabunit ke qenë një sprov një fatkesi së ka godit apo me pengu që ajo fatkesia e keshë me të godit, kjo është prej shqipët. E atam që prej shqipët qëllimin e bëhen që është edhe pej loja shqipët, po kjo është shqipë e vogël në sens, në origjin, po që është edhe pjesë e shqipët. Po çdo gjë që vnohet, që ngjitet, edhe vishet trupin tonë me këtë qëllim, pa që në largunit keqe, apo me penguat keqe, mos më të goditi, pa orësisht, a është per, apo është rras, apo që dhe po gjitha që vnojnë lomin e ujkot, apo syrin e kaltët për fëmi, apo disa pjesë të kashve, të shpesve, kështu më ratë, shumë kullat e gjatneve, apo disa marin e krane e lakurishit e kështu më ratë. Nëse banë me këtë qëllim, atër kja është për shqipër. Kja është për shqipër. Pasaj e se alun që qëllimi është se nuk lejohet me ma shkashe cilat nuk jenë të pohume, ose shëriat e kështë për mes fejtë falosën për në tare, ose për mes kaderit, pa që Allah subhanahu wa taala ka caktu që ato shkaqe në posë dhëbi. Dhe se njëra për këtyre nuk e njësën, atër aj shkak është i kotë, edhe nuk lejohet të merët, që do dhëtë me të merët aj shkak që ti me posë dhëbi për ti. Asaj thamë që këto shkaqe nëse mirë, pa që njën nuk jenë të lishme, pa shkaqe që jenë tjeshtë të lishme. Nuk jenë të ishtë fejtë Allah subhanahu wa taala, asë për kaderit Allah subhanahu wa taala. Mune me ka shqip i vogël, në rizhinë në shqip i vogël nëse banë për këtë qëllim. Miru mune me kalu edhe në shqip të madhë. Pra nëse njëri u besën që vetë ato shpache, pra vetë dhe t'ju ndikojnë edhe kanë efekt në largimin e të keqes, apo në pengimin e të keqes. A nëse i marë vetëm si shpache, përse dhe që Allah është ai që e sjellë dëmin edhe dobin, atër janë për shqip i vogël. Janë për shqip i vogël. Pastaj autori fillon një sjell argumentet rreth kësaj. Pare si një ajet për surë Zumër. E që është ajeti nëmër 38, ku Allah subhanahu wa ta'ala thot, kull në faraajtu ma të dhuune min dunillah, in aradën i Allahum bi dhurrim, hel hunne ka shifatu dhurri. Po kjo është një për ajeti për surë Zumër. Surja Zumër është i surë shumë në shtorë. E gjithë surja Zumër është surë e tila në cilën Allah subhanahu wa ta'ala vërtëton edhe pohon, pra vendos të uhidin. Edhe gjithashtu e azgjeson, ose tregon kotsin e lojë ndryshme të shqipën. Pra prej fillimi, dhe një fund surës, Allah subhanahu wa ta'ala vazhdimisht merët edhe shërën atë qështjën e akidës. Pra qëka është të uhidin, qëka është shqipë, cilat një lojë të shqipët, cilat më shqipë të asaj kohë, po edhe dhe i ditë në gjikimit vazhdimisht i praktikojnë ato. Ato Allah subhanahu wa taala në këtë sure azgjeson dhe tregon për kocinë e këtyre llojeve të shirkut. Për këtyre ajete është edhe ky ajet, ku Allah subhanahu wa taala thot thuaj. Pra thuaj të Muhammed atyre mushrikëve. Po kjo është këto me këto fjalë Allah subhanahu wa taala i dërgohet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Afa ra'aytum ma tad'una min dunillah? A i keni po ata cilët ju pe adhurani në vend të Allahut, po idhujt e ndryshëm, gurt, drojt, varvet, evrijat, njerëz të devotshëm e kështu më radhë. Po çdo gjë që adhurohet në vend të Allahut subhanahu wa taala. Po këto fjalë, edhe pse i kanë zbrit pejgamberët e tij, edhe kanë qenë për popullin e tij, po për ata që kanë bërë shirk për popullin e tij,
Mirë po këto fjali drejtojnë çdo kujt që i bën shirk Allah subhanahu teala deri në ditën e gjykimit. Deri në ditën e kiametit. A u shënë ata që le tjupi adhuron e vend të Allahut. Po Allah ja drejton këtë pytje, edhe ata nuk kanë si kur se kur i u përgjigje sajnë. Allah po thot e fara ejtën, apo i shikën. Po qëllimi është me njoftoni me të regoni për to. Po kështu shpjegohet dhe komentohet kjo pjesa e jetët. Pse? Parabesh shuat që kjo është koment me lazim. Po pa tjetër do të komentohet shumë. Sepse a i cili e shë, diçka, dëshmon diçka e shë, me sy detina i pa tjetër edhe, do të komentohet regu të i pragjit. Po kjo është një pytje, po në sensë Allah subhanahu teala po bën pytje për shikim, apo i shihni ju ato. E po qëllimi është me njoftoni për to, me tregoni për to. Kjo është thotë Allah subhanahu teala në ajetin e parë surës Maun. Ara ayta alladhi yukadhibu bid-din. A ke pa atë i cili e përgjithështon edhe së dhe së ditën e gjykimit. Po qëllimi është me tregon se cila është gjendja e atina i cili nuk e beson. Po njoftoni gjendjes tina. Ose gjendje së atina e cili nuk e beson ditën e gjykimet apo përgjeneshtë ato. Të bëhët Allah subhanët ala, kullë e farajtu ma të dhruunë min dunillah, el hunne, in e radhe një Allahu bi dhurrin, el hunne ka shifatu dhurrin. Nëse Allah o dëshiron, që më godit mu me një dëmë, me një të keqe, a ka mësi që ato më largu këtë keqe? A ka mësi që ato gjëra që bëja dhroni me të Allah, më larguin mua këtë keqe? Tu në gjuhën arabe, do thot që në shpikojnë djetartë, kjo feja që ka ardhë pas pjesës e së pysë, apo i shihme. Afa raejton, apo i shihme. Në gjuhën arabe kjo të regon, se kjo fjali ju ka bashkangjit, një fjali e tjetër, e cila nuk shqiptohet, nuk thuhet, mirë po kontekst i ajetit e të regon e po. Parashit se para këti ajeti, Allah subhanahu wa ta'ala thot, wala in se el të hum, men khalaqas samawati wal arda la yaquluna Allah. Nëse ti i pyet ata, kush i ka kriju qiejt dhe tokën, po fillim e jetë, kush i ka kriju qiejt dhe tokën, çfarë do thonë ata? Do thonë Allahu i ka kriju. Pastaj Allahu po vazhdon thotë, e fara ejtum, a e kini po? Po qëllimi është, a i fjalia që këto përcaktohet është, se për deri sa jo, po e pohoni, që Allah është ai i cili ka kriju qiejt dhe tokën, i vetmi. Atër si ka mundësi që jo të dhëtë paradurani edhe pëjdojnë në dikon tjetër me të Allah s.a. Si ka mundësi që jo pëj drejtoni dikon tjetër për eqë Allah s.a. Pra po e bohani, po e miratoni këtë, e me dhe thatë jo pëj veproni këto gjëra, pëj bëni shirkë të Allah s.a. në adhurim. Kjo është një prej përcaktime që djetarële kanë caktu këti ajet ose kuptimi këti ajet, dhe më thani si. E dyta është se Allah s.a. sikur ju drejtohet mëshrimet edhe për mjekës dhe mëshrimet dhe në ditë në gjykimit me fjallet sikur për ju thot jo për pohani që Allah subhanu ta'ala është i vetmi në rububijin e tina në zotrimin e tina pra është i vetmi zot edhe aje është i vetmi i cili ka kriju që i të dhe tope pra nëse ju e pohani kët atëra e kini bëllë të gjera tjera cilat për adhurani me në të Allah subhanu ta'ala ose këtë gjera tjera cilat ju për i drejtojnë e vend të Allah subhanët tale. A kanë fëshi ato? A kanë mundësi që u ma largu të ketën e në dami që më kanë godit mu? Ose u ma sjel një të mirë, pim shirës të Allah subhanët tale, pim shirët të Allah subhanët tale. Pas i pas kishë për gjimit dytë, kjo feja që varë këtër pa, të regonë bashkë këndit. Pa e rëndit pjesën e dytë të ajetën me, ose pjesën e fundit me pjesën e parë të ajetët. Edhe kjo është qëllimi, i këti argumentimi që e sjellë Allah subhanahu wa ta'ala në këtë ajet. Pra arsye se nëse shikojmë Kur'anin Allah subhanahu wa ta'ala ose rruga e Kur'anit është që Allah subhanahu wa ta'ala vazhdimisht argumenton kundër mushrikëve në pohimin e tyre që ja bojnë tauhidit të rububia. Pra kur ata e pohojnë që Allah subhanahu wa ta'ala është i vetmi i cili krijon, i vetmi i cili ka kriju qiejt dhe tokën, i vetmi i cili furnizon, i vetmi i cili drejton edhe udhëheq këtë univers, atër Allah subhanët tala me këtë ju këndër përgjigjit edhe argumenton këndër mushrikëve se si ka mundësi që ju po e pohoni këtë, po e pranoni këtë edhe me gjithat ju po e mohoni të uhejdin uluhije, po e mohoni që vetëm Allah e meriton adhurimin. Po kjo është e pa mundur. Nëse ju e pohoni që Allah subhanët tala është zoti vetëm, kryusi vetëm, funizusi vetëm e kështu më radhë,
Atër pa tjetër keni me pranu që edhe Allah subhanët ala është i adhurua dhe i vetëm. Vetëmi është ai cilë e meriton adhurimin. Pa me këtë argument, argumentim Allah subhanët ala për e është blerëson, edhe për pregon këtësin e shirë këtë që ata e dhe porë. Allah subhanët ala thotë, këllë arajtum, ma të dërruun e mindu nila, ta cilët jo, për i lutë në vend të Allahë. Qëka është qëllimi për i lutë në vend të Allahë? Kemi thonë që lutja, në islam është dy lloje. Për duaun i ibade, lutja adhurimit. Edhe duaun i mesele, lutja e kërkesës. Po kjo ajeti përshin këtu dy gjëra. A kjo, të thotë të dy gjendje, vazhdimisht ekzistojnë të historë të shirkut. Po të bakanit. Të i lutarë. Të vazhdimisht të thotë i lutin tjerë dhe të Allah subhanahu teala, ose me duat adhurimit. Po thejrën për ta kryen lojën ndryshme të adhurimit, thejrën për ta zotohen në me tyre, bojnë ruku, bojnë sejtë dhe për ta e kështu më rëndë, mirë po vazhdimisht edhe i lutin ata direkt me lutjet kërkesës në të Allah, subhanu wa ta'ala, që mi alargut këshijat, po i lutin me lutje, kërkesës që mi alargut këshijat, apo mi jo sjell për të mirave të Allah, subhanu wa ta'ala. A kjo shpreje i përshim të dy lutje. Pa përshin ata cilë e tjo po i lutin edhe po i adhuronin në të Allah, subhanu wa ta'ala. Pastaj këtu ka ardhë ajo pjesë sa ma, a va ejtu ma të lëruna, a po shëhni atë, ose atë që po jo po i lutin edhe po i adhuronin. Kjo në gjuhën e rabja e ka është emër, për emër dhe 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 përderi sa orë në pashumën, atër të regon përgjësën. Pra, apo i shihni, ata cilët ju po i lutni. Dhe kjo i përshin për gjithë ata, përderi sa është gjithë përshise, i përshin gjdo gjithë që adhurohen dhe në të Allah subhanahu wa ta'ala. Gjdo gjithë që lutët dhe në të Allah subhanahu wa ta'ala, i përshin kjo pjesë zonë. A përshinni, atë cilin ju po adhurani. Ose ata cilët ju po i adhurani. Po kjo pjesë të regon se gjdo gjithë që lutët adhurohen dhe në të Allah subhanahu wa ta'ala. Këto Allah subhanahu wa ta'ala për asharën edhe për dregon se mushrik të mehës edhe mushrik në përgjithsi kam pas të adhruar në dëshëm vend të Allah subhanahu wa ta'ala. Për nuk ka qenë, nuk është të vërtej që ata kanë adhru vetëm idhë apo kanë adhru vetëm gurë e drojnë e kështu marë. Mirë po të adhru dhe të tyre të personat ose gjëra që ju kanë rritu, ata me adhrujnë ka qenë shumë të ose ka qenë shumë lejta. Po nëse shikon Kur'an, e gjenjë se personat ose gjërat që këta ju kanë drejtu me adhurim, janë disa lloje. Të parët janë pejgamber të Allah subhanahu wa ta'ala, të dërguar e të tina dhe njerës të devotshëm. Po Allah subhanahu wa ta'ala fond surës Maide, po ajetin 116, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, edhe po kujto kur Allah, ose kujto kur Allah subhanahu wa ta'ala do t'i thot Isës, ditën e gjykimit, o Isa, biri Mërjemës, a ente kulte lin nasit të khidhuni wa ummi e ilaheni min dunilla, a ti ju thë njerëzve, me mërni mua, edhe nënën time, si dy të adhuruar në të Allahot. A kjo më tërgën që njerëz, mushrik kanë adhuru edhe pejgamber të Allah, së harfën. Kanë adhuru edhe njerëz dhe bëshmë që shka që në anë Mërjemës, edhe në anë Isës, Mërjemja. Allah që ofë të gnashëm për isaj, e kështu më rafë. Pro kjo të regonë se për lojeve, ose për kategorive të njërëzë që ata i kanë mërë, si të adhruarve të Allah subhanët ala, ose për kategorive të adhruarve, për loje të adhruarve kanë qenë edhe për i damer të Allah, të dërgojë të Allah të dhe njërës të dhe vashë. Loje gjithën me lashe të Allah subhanët ala. Pro Allah subhanët ala në fund surës sëve, e që është ajeti 4.1 dhe 4.1 thotë, وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ يَقُولُ لِلْمَلَائِكَةِ Në ditë, Allah subhanahu wa ta'ala do t'i mbledh gjithë, do t'i tubojë gjithë, e pastaj do t'ju thotë melaçeve. E ha u la i iyyakum kanu ya'budun, këta mushrikët, i dhëtë, juve ju kanë adhuru, dhe në të Allah subhanahu wa ta'ala, a është vërtetë që këta juve ju kanë adhuru? Qalu subhanaka anta waliyyuna min dunihim. E po me lashët ka me thonë, i pat meta e ti, o Allah. I darësua e ti për nga ajo që ata të nveshën ty. Thot, endë valijën a mindunihim,
ti je mbrojt syn, jo ata, po vetëm ty të emrit të nëllim, belkanu ja abudu në gjinnë, mirë po thot, ata për kone e zinë nuk në të nëllu një, për i ka nëllu gjinnët. Po ata kanë mëndu që i po e nëllojnë me lashet Allah subhanë tala, mirë po në fakt i ka nëllu gjinnët. Ektharuhum bihim mu'minun. Shumica atyre besojnë gjinnë. Po shumica njerëzve i adhurojnë dhe i besojnë gjinnë. Po për kësoj kuptojnë që njerëz ka adhuruar edhe të tjerë, vend të Allah subhanahu teala shushën me laçet. Si pas pretendimit të tyre, mirë po në esencë ata kanë adhuruar, i kanë adhuruar shejtanat, i kanë adhuruar edhe gjinnë. Në lloj tjetër i mushrikëve, ju kanë drejtuar me adhurim me yjet, me adhurim me yjet edhe ndryshme, planetave ndryshme kështu me radhë. Po ka vetë që kanë adhuruar diellin, halën, edhe yje të tjera apo planetë të tjera të këtij. Po sistemit gjevohet. Për ty në ka që i kanë drejtu me adhurim, ngurve ndryshëm, drojve ndryshëm e kështu më ratë. E për ty në ka që i kanë adhuru figura, kanë adhuru idhur, pa kanë adhuru puta, statuja. E për këta i përshim kjo fjale Allah, së hanë tëra ku thot, e fara hejtë të matë të dërhune me ndon i lahë. E këti po atë, ose atë që i për adhurani, në vend Allah, së hanë tëra. Po çdo gjë që adhurojnë vend Allah subhanahu teala, ose çdo gjë që i drejtoni me një lloj të adhurimit vend Allah subhanahu teala, atë hyn në këtë ajet të Allah subhanahu teala që ju adhuroni tjerë vend Allah subhanahu teala. Po kështu kjo ajet na sjell këtë dobi kaq më dorë. Edhe do thotë kështu e njohim se si duhet argumentohen me këtë ajet. Po kjo më, kjo pjesë e zaman është për amër një rrugë që thotë i cili, apo shenë atë cili ju po adhuroni. Po këtu përfshihet çdo gjë që adhurohet vend Allah, subhanahu wa ta'ala. Allahu po thot, inna aradeni Allahu bi dhurrin. Po tregoni, ata si le tjopi adhurohet vend të Allah, subhanahu wa ta'ala. Nëse Allah dëshëron që muat më godas me një dëm, po më do një smundje, varfri, shrobë, përkërsi, vështërsi, vdekje, apo dëshëron Allah, subhanahu wa ta'ala, që më hum dhe një pasuri, apo ndonjë tafër, e kështu më radhë, do thotë për gjëra që njëriju në godasin në vetën e tina, familën e tina, pasurin e tyre. Po të kësia dëme që e godasin në këto të rizhë. Nëse Allah subhanë ta'la dëshëran, që të më godasin në njëtë keshë të kësajnë atyre. Helhon në kja shikratë o dhërle. Ato cilë t'jo pa e dhërën me të dhëta, kanë mësi që më alargu këtë keshë. Po kjo shpeja këtu që orë kja shikratë, i përshin dyja. Nëse kërtem bukalisht e janë që me hjek në të keqe, pra kjo në gjuhë në arabe i përshin edhe me largu në të keqe, pasi që ndodhaj, mirë po dhe me pëndu në të keqe, para se me ndodhaj. Pra ata mësi këto gjëra që ju përjadonë e me në të dhësë për në tajë, në me largu në të keqe, apo me pëndu atë keqe nëse Allah ka bo kader, ka bo rasa tu që mund në godit e keqe. Pasaj vazhdo në thot, au eradeni bi rahme, apo nëse donë Allah subhanu ta'ala, po më godit me një mëshirë, me një mëshirë për i tina, për shërë shëndetit, pasurija, do dhëtë letësimi, vështërësive, largimi i tyre kështë më radhë. Nëse donë Allah subhanë të lëmë, nëse dëshëran që më nga dhamë unë i të mirë, një mirësi për i tina, një mëshirë, a ka mësi, helhën në mësikatu rahmetin. A ka mësi që ato me pengu këtë mëshirë të Allah subhanë të lëmë. Po kjo është e pamundur. Kjo një ajto është që të namara jetën më herët të temët e më ashme, po Allah subhanë të në thotë, ku li të ullë dhe dhine zë amtum, në ndoni hi, të lajëm një kundë në këshë fa dhurri amkum, o la ta hvila. Ti thuj e atyre, dhe ti lutin ata, cilët po i pretendoni si zotën mënë të Allah subhanë të, si të dhuruar mënë të Allah subhanë të. Mi po thotë, dhjeni se ata nuk kanë mësi, nuk posedojnë, Felajem një kone kështë fadur dhe jankum. Nuk kam mësi që ata, nuk kam mësërimi atyre, me a largu të keqen që vëllet juar. E a largu dëme që vëllet juar. Po nuk kam mësi asme largu ata, po asme shvendosën i vend tjera. A ishtë dofta e nga të gjera. Që e për adhramin në të Allah subhanë vëllet, sa që nuk kam mësi as dëmin, me largu, mirë po anës i vëllet nuk kam mësi që asme dëme shvendosën i vend tjera. Po kështu Allah subhanë vëllet të tregon atyre, apo pja u të tregonat këtësirë e këtyre zotëve, ose të adhuruarve në vend të Allahët, subhanahu wa ta'ala, me gjitha llojet e tyre, që i përmanë më lartë. Gjitha ato, jo që pe adhurani, edhe pe i lutën në vend të Allahët, subhanahu wa ta'ala, asë një prej tyre nuk ka mësi me bo dëm, apo me bo dobi. Po kështu Allah, subhanahu wa ta'ala, të tregon pa mësi në tyre.
Allah subhanahu wa taala vërtet që jotëm që nuk ka mundësi me bodom, mirëpo nëse dëshiron Allah subhanahu wa taala u masil mundi të mirë, nëse dëshiron Allah subhanahu wa taala u mëdhon mundi të mirë, në mirësi prej tina. Ose u largoni të keshë ato nuk ka mundësi me pengu, jo vetëm ato. Por askush i krijesave të Allah subhanahu wa taala nuk ka mundësi që ty me ta pengu ose me ta largoni të mirë që Allah subhanahu wa taala dëshiron me ta dhonë. Po kurse se s'ka mundësi ato me arritë. Po për kësaj kuptohet se do të këta të adhuruar, këta zotat cilët për këta personat kanë pozita madhore, kanë nivele të larta si pas tyre të Allah subhanahu wa taala, do thotë janë gjëra dobta, janë gjëra cilët nuk kanë mundësi, do thotë mi vepru këto as dëmën e as dobin. Edhe kjo të rekon kotsin e adhurimit që njerës ja kushtojnë aty. Edhe gjithashtu të rekon pa mundësin e mushrive që mi dhonë përgjigje kësoj pytje të Allah subhanahu wa taala. Por është se për një anë e shason këtë pytje, më shërgje jo ka bon, pra në prezencë, në publik, jo ka lezu këtë pytje që Allah subhanahu wa taala ka drejtu. Prezencën e gjithë tyre, pra kur a qenë ata në publik, edhe me gjithë këtë ata nuk i kanë përgjigje, së e pytje të Allah subhanahu wa taala. A nuk kanë mundësi ata që adhurojnë diçka të dhënë të Allah subhanahu wa taala, me dhënë përgjigje të sërë. Dhe i ditën e gjykimit. Mukatili, Allah më shiroj thotë, فسألهم النبي صلى الله عليه وسلم فسكت. فبصي شاء الله يكذب في تعيد. في نمر سوسم كشكو ذي كبيت أنا. في بلاد هذا كان هش. كان بس بجيزة رصاع. أي لأنهم لا يعتقدون ذلك فيها. فرشتي سوسم هذا كانوا كان بسوا. وكان بس اتقاد بسيمش. تبزود أشياء ضرون من الله سبحانه. وسجل أشياء ضرون من الله سبحانه. كان نسيم بودش كتير. وإنما كانوا يدعونها على معنى أنها وصائد والشفعاء عند الله. فتطايق عن لوت الذي كان أدروك تجرى ذاتن بأسبيك تشياتوين درميتس بوين شفاد مستيلة لمس الله سبحانه وتعالى لا لأنهم يكشفون الضر ويجيبون الدعاء المضطر يو تفتضانو كان بسو شاتوين لأرغوين دومن وستكيشة فتكسين شتغابودي أبو شيء فرجيج اللوت يستطين شوش نبشترسي شوش نبشتي. Kurse sot do thot mushrik, e sotit jenë gjenje më të keqe se sa mushrik e Mekës. Sa që të besojnë që gjërave dhe personave që i lutë në vend të Allah subhanahu wa taala, ata kanë mundësi, krahas Allahut me të bëtë pitë në dobi. Po në gjenje atyre është ma ullë se sa gjenje pagan me mushrikve që ka qenë kohën e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Pra hum ja'lamuna anna dhalika lillahi wahdahu. Pra syve se vazhdo dhe tregon këtë dietarë, dhe ta e din që këtë takon në Allahut vetëm. Pra vetëm Allah është ai që mund me të bëjë dëm edhe dobi. Kema kalen, ta'ala të qështë të Allah e lartësuar, thonë me i dha nëse komo të dobro, me i lejti të gjërun. Dhe pastaj kur ju e i bëdet dëmi, ju të Allah u këthehin edhe ngrit një zërat duke ju të Allah, subhanahu. Thonë me i dha keshë e dhe dobro ankum, i dha felikum minkum, bi rabbi him jëshi. Mi bëdhët kur Allah, subhanahu ta'ala, pastaj ja u largon juve, këtë dëm, ju prap i këthejnë edhe i bëni shkifone shekë zotit juve. Prap i këthejnë edhe i bëni utak, i lutën i tjerë dhe në të Allah, subhanahu wa ta'ala. Po kjo është, Allah subhanahu ta'ala të i dhënë shumë pytjet këtila në Kur'an. Kjo është njëra për tyre. Po që Allah subhanahu ta'ala për mes të uhejdit rrubu bje, argumenton kunder më shrikve, ose kunder shirkut që ata e bëjnë të uhejdit u luhije. Edhe, të thotë ata më shkëtë kur s'ka në pasë mësi një përgjish këtë në pitja të Allah subhanahu wa ta'ala deri në ditën e gjykimit. Pastaj, vazhdan ajeti Allah subhanahu wa ta'ala thotë kul hasbi Allah. Mas këto ajna, Allah thotë thuaj, hasb i jami, pa e që më mjafton mua, është Allah. Kul hasbi Allah, thuaj, Allah më mjafton mua. Pa fjale hasb që përdojnë të ojnë, kafin. Pa kafini, aj që me mjafën mua është Allah. Shto dhëtë Allah subhanë talë për shamën në surë nëbër, ajde 36, gjëza e mi robbi ke aqaën hisabë. Ata dhëtë kënë shpërblim për Allah subhanë talë, edhe dhëtë kënë dhënja të mira, mjaftushme. Pa e mjaftën, në gjenet, njështë dhëtë kënë ashtë shumë shpërblime, ashtë shumë pyra për Allah subhanë talë, sa që nuk do të tërpojnë tjera. Do t'ju mjaftojnë ato që Allah subhanahu wa ta'ala. Prandaj për kësoj shpeja është edhe kjo hasbi Allah. Mua me mjafton Allah subhanahu wa ta'ala. Pra vetëm Allah me mjafton mua. Pastaj disa djetarë kanë thënë që cilë është të kryefjale dhe kallëzusi. Kul hasbi Allah.
A i cili me mjafton mu është Allah. Dhe sa ka thonë kjo hasbija, a i që mjafton mua është kre fjala. Përse Allah është kauzusi. Përse disa tjesh në thonë të kundër. E po me sakt është e para. Pra, për dy arsye, për dy aspekte. E para është se, nëse e gjuhën arabe, nuk vendoset kauzusi para kre fjales. Por dhe dita gjithë mund të tjetë kre fjale, për staj kauzusi. Kjo është parem. Mirë po disa raste mundet me kone kundër. Edhe aspekti dytë është se nëse thejme që hasbi Allah, kjo është kryo fjale e para, përse dytë e kauzusi, atër to po të regojnë se aj që në mjafton një vetëmi është vetëm Allah. Po kjo është sikur me thonë që aj që mjafton mu është Allah edhe është kusht tjetër përveçtina. Po gjithë këtë mjaftushmëri pja njën do vetëm Allah së antar. Po vetëm Allah është aj që të mjafton ty edhe është kusht tjetër përveçtina. Se këtë kështë jene kondër ta me thonë Allahu hasbi, Allah është taj që mi mjafton mua, atër kje nuk të regon, nuk të regon për këtë kofizim. Pa nuk të regon që vetëm Allah të mjafton. Mirë pa kërtu hasbi Allah, aj që mi mjafton mua, është Allah, pra aj që mi mjafton mua është vetëm Allah, atër këtë mjaftushmëri e kofizim vetëm ta Allah. Pa që vetëm Allah të mjafton. Pas ta i vazhdan, ajete dhe thotë, vërtet pa se me tregu për kësaj kuptojna që kur themi ne që mua me mjaftonë të Allahum, për qëllimi kësaj është që ne gjitha çështjet tona i adresojnë dhe i alojnë andorë Allah subhanahu, i adresojnë Allah. Për çdo çështje tone, çdo gjë që ty ka të bëjë me ty, ti do të më adresu vetëm Allah subhanahu. Për zemra jote do të jetë lidhur vetëm për Allah subhanahu, edhe për askën tjetër përveç Allah. Pa Allah subhanahu wa taala pasi që po e tregon kocin e shirkut, në njërë po e sjell, edhe po e miraton, po hënë, edhe po e vërteton të uhidit. Po me njërë pas asaj, ku po tregon që ato nuk kanë mundësi dhe po aty dëmë as dubi, po gjera që adhruar me të Allah subhanahu taala, Allah me njërë po e sjell të uhidin. Thuaj, kul hasbi Allah, mua me më mjafton vetëm Allah. Pra as kushtjele nuk ka mundësi mu mba dëmë, mu më dëmëtu, përveç Allah subhanahu taala. Dhe asë kusht tjetër nuk ka mundësi më bëhë dobi përveç Allah subhanahu wa taala. Për këtë arsye Hudi, alayhissalam, i thotë popullit tina, kul inni ushhidullaha, thuaj, unë e marë për dëshmitar Allahun. Washhadu anni bari'un mimma tushrikun, min dunihi. Edhe ju dëshmoni, zbashku me mua, që unë shfajsohem, edhe distancohem prej atyre gjërave që ju i bëni, o tak, barabart me Allah subhanahu wa taala, po krahas Allah. Te ki duni i gjemija. Prandaj thot, bëni ju gjys bashk, të bënu bashk. Edhe ju, edhe zotët e ju që pi adoroni vend të Allah subhanahu wa taala. Gjithë ju bënu bashk, të bënu, edhe mundoni mua bënë i kushtu, në i dreli, ose në i dëmë, të me la të ndhirun, edhe më split një fare. Me njëherë tani, filloni mu të bëdhe, mundoni mua bënë i dërë. Pa më ka mësi, nëse Allah subhanahu wa taala nuk dëshëron që më mbëdit në e keqë, në e dëm, atë nëse ju gjithë bëhani bashkë, nuk ka mësi ju mundëm të mua. Pra dhe kështu edhe kam su, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbasin. Po, pasë me në kalun këtë hadith, Allah subhanahu taala vështia jeti, pasë që kërë mësëm shtë hundin me thonë, thot, inni të vakëtu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Po të fojat e atyre që one, ju më shtetë vetëm në Allahun, i cilë është Zoti im, edhe Zoti juaj. Ma min la betin, illa hua akhirun bin asjetiha. Nuk është një gjallës, vetë se që është mdore në Allahun. Po nasë si janë gjuhën arabe, është për qëllim kjo pjesa e përparë me kokës. Po kjo pjesa e përparë me kokës, po dhëtë gjdo gjallës është e konë mdore në Allahun. Për qëllimi është që qështja sajna, është ndore në Allah subhanahu wa taala. Nuk ka mundësia e mik Allah subhanahu. Çdo gjallës është ndore në Allah. Po për dëlisë është thotë ata nuk ka mundësia me të bëhet do të ndëm ty nëse nuk dëshiron Allah subhanahu wa taala. E gjithë çështja, ose çdo çështje, çështja çdo gjallës, çdo pjesë është në dorën në Allah subhanahu wa taala. Inna rabbi ala siratin mustaqim, po vërtet Zoti im është në rrugën e drejtë. Zoti im po thirr që është në rrugën e drejtë. Pastaj Allah subhanahu wa taala vazhdon të thotë alejhi jetë të mutawakkilun.
عليه يتوكل المتوكلون. هو مؤمنون بما الله edhe të ka Allahu mështetën ata që i dëshironë mështetën. Edhe këtun, po nëse e shohim, do po nëse analizohim, në vëtëtojnë edhe këtë ajet, e shohim që Allahu subhanahu wa ta'ala këtu e ka sjell, këto alejhi, e ka sjell para mështetën. Po tek aj, mështetën, po ta Allahu mështetën ata që i mështetën. Po dhe në këtë rast, esenca fjalisë shkon يتوكلون متوكلون عليه أتاش مشتتن بشتتن تا الله مير با الله سبحانه وتعالى كد قوزوزي باكسيل برام فيلم باكسيل فيلم برام ترقو ألكتو كفزم برا وبتم تا الله دون بشتتن يريو وبتم تا الله دون مشتتت أي سنة دشرون بشتتن عليه يتوكلون متوكلون ورجينا فيالس دوت يت يتوكلون متوكلون عليه. Mirë po kjo alejhi Allah subhanahu taala pasion fillim. E tregu që vetëm te Allahu duhet mbështetën ata që dëshirojnë mbështetën, po ta mbështetën përveç Allah subhanahu. Kjo është mbështetja e vërtetë. Pra ai që don në realitet me mbështetje në tregu mbështetje, do kjo mbështetje vjen vetëm për Allahun subhanahu taala. Po mbështetja në realitet është ai që mbështetet vetëm Allah subhanahu. E pa ta që mbështetën gjëra të tjera përveç Allah subhanahu taala, që është ai i evriat, njërës të dëvatëshëm, varët, pejt, rat, syri kalte të dhëmi ujku dhe tjera, patkoj e kështu më rat, ata nuk e mbështetë në realitet. Pa ata nuk e kanë arrit, me a realizu të aman si qdoj, pa mbështetën e vërtet. Pra si se mbështetja e vërtet i ka përnë vëtëm Allahot, subhanu ta'ala. Pra vëtëm të Allahot do të mbështetën e. Mirë po, në që do të gjithë të se nëse ne e themi që do të mështetë dhe mëntëm të Allah subhanët talë, kjo nuk të regatë që, ose nuk e të mundështan ato që njeri ju, shalom me autorizu dhe kënë mi akryu një fund. Edhe pa thajnë më mështetë në rezultatin që jam për personë që në te ke autorizu. Shalom te i thudi mu i kryu ma një punë edhe pret që ajme të akryu atë punë. Pa do të me bodë edhe mës mështetjes, tek njeri ju dhe mështetjes të Allah subhanët talë. Pra që është mështetja në Allah subhanët talë, po ti do të mbështetesh te Allah subhanahu wa taala nga aspekti i besimit, i etikadit tënd. Unë e di që çdo çështje është në dorën e Allah subhanahu wa taala. Sikur se domi e dobia. Po duke tregu ti për ushtrimin plot ndaj Allah subhanahu wa taala, për ujet plot. Në shoshrin plot Allah subhanahu wa taala, po mbështet vetëm te Allah subhanahu wa taala, edhe me tregu vetën apo me konsideru vetën se ti je nevojtar për Allah subhanahu wa taala. Edhe çdo gjë më ia besua në alon dorë Allah subhanahu teala. Kjo është mbështetja që duhet t'i kushtohet vetëm Allah subhanahu teala. Kurse nëse ti autorizon dikon të kryej një punë, edhe pastaj mbështetesh në atë person që ai ka ndonjë kryer punë, kjo nuk hen në këtë mbështetje, por se nuk është mbështetje e adhurimit, nuk është mbështetje e besimit. Po është mbështetje në çështje të dunjas që është e lejuar. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë një Abbasit, që është para në Roma lart, kur ka tregu se si duhet të jetë mbështetja, thot valem an al khalqa law istamiru ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bima katabahu Allah lak. Dije se se kur gjithë njerëz të mbohen bashk e të sjell ty një dobi, e të bëhet ty diçka, të sjell një dobi, nuk ka mundësi me të sjell atë dobi veç se atë çka ka shkruar Allah subhanahu wa taala për ty. S'ka mundësi ato me të bëhet dobi më shumë, vetëm atë çka Allah subhanahu wa taala ka shkruar për ty. ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لا يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. أو جل شو دية جل نفسه تبوانا تنبليرا بوجهة ناس إلا تيرت جنت تيرت شيطانا بس نبليرا جث بدباتو ديش قد نقام نسيما جمتو تيرا بس عيسى فاشكو الله سبحانه وتعالى خشنا رفعت الأقلام وجهفت الصحف të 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 penët ljopësa që i kanë shku në kaderin ju në gritë njartë, mua nuk shumën, u kry kaderin. Po aje që është kaderin u paracaktu, edhe në gjyra me cilin ka shku ato u tha. Po i shdo që është në dojnë, Allah subhanahu taala, Allah ka caktu, a nëse krejnë gjithë me të botë i tonë, nuk kanë mësive të majtë sa ka caktu dhe ka shku Allah subhanahu taala për ty. Pastaj ne e dinë që shdo kush për njëzve, ose për shëjtanave, ose për gjënve, ose për kënjesa në ndryshme e qërprejve,
e besira, këto më rrath do të të gjëra që jënë dëshme, për të cilave rezultojnë të me, gjitha jënë dorën në Allah s.w.t. Nëse dëshiron Allah s.w.t. atër ato e gënë që me dëmtu ty. E vë nëse dëshiron Allah s.w.t. ato e gënë që me dëmtu ty. Andaj njeri nuk do të priksot në askujtet e përveç Allah s.w.t. Gjithashtu gjitha mira është ndorën, gjithë hajrë është ndorën në Allah s.w.t. Vjedi ke hajrë. Dorën tane është hajri, po vetëm dorën e Allahut është gjithë hajri. Innaka ala kulli shay'in qadir. Vërtet ti Allahi plot mëshirshëm për çdo gjë. Po dorën e Allahut është gjithë e mira. Po askush nuk ka mundësi të më thonë një hajër të mirë, përveç nëse Allah subhanahu wa taala dëshiron të mirë. Po gjithashtu askush nuk ka mundësi me dëmtu ty, përveç nëse Allah subhanahu wa taala dëshiron të godit ty ai dëm. Po kjo gjë më shumë të mund të më shenjë se vetë. Shkak. Po që në Allah subhanahu wa taala atë mirë, ose atë dëmë ka përshum për mesajnë, të këtë. Po atë mirë të ka sjenë për mes të tisë të bezi, për mes të shkohë, mirë po da atë dëmë, të dhe të ka sjenë për mes të shkohë. Po këto thjesht janë shkohëshe, me cilat Allah subhanahu wa taala vëpranë vërëtimi dhe sëndimin e tim. E po nuk atë dëshim dhe thotë që Allah subhanahu wa taala ka kriju gjëra cilat bojnë dëmë. Po kjo është, askush nuk dëshon të. Mirë po këto gjëra, ose këtu shkuarqe janë ushtripi ushtrive të Allah subhanahu wa taala. Cilat Allah subhanahu wa taala i shpëzon sipas dëshirës tij. Po çish ta mallat na min dabit illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Nuk ka asnjë çallëz veç se do të çështja saj është dora në Allah subhanahu wa taala. Ose dëshiron Allah subhanahu wa taala që bimë dëmtu për mesana ku me të bota. A dhe dëshiron Allah me penguaj as kamo si me të bota në të kur. Prandaj, thejme që këto gjëra janë prej ushtrisë të Allah subhanahu wa taala, e ushtria Allah subhanahu wa taala nuk ka kufi. Prandaj kjo nuk do që zanë në tanë me lirë për asgjë tjetër, veç se për Allah subhanahu wa taala. Po mund bështetë nësë në tjetër veç se në Allah subhanahu wa taala. Edhe gjitha çështjet tua kja adresosh, kja adresosh Allah subhanahu wa taala. Kjo po kjo nuk do thotë që ti mos më marrë shkaqet, cila ty sjellin të mira. Apo më marrë ato shkaqet që ty mbrojnë për të këqijat. Por ti duhet ato ti besosh vetëm si shkaqe, ka duhet si sebe. Nëse mbështetja plot duhet të jetë në Allahun subhanahu wa taala. Nëse nuk ka bërë shkaqe kjo, atëherë disa dietarë kanë pyetur, kanë thënë se tema rreth po flet autori është për gjëra që janë pishit për rrugën. Po thamë herë se lorizim në lidhja e pejve, vënja rrotëve, hajmanive, e kështu më ratë për më ndojt e këshirëve, apo më pëngu të këshirët nësë për të goditri, në rezinë jam për shirë për drogën. Një për autori këtu basirë një ajetë e cili ka të bëjmë e shirë për në më. A të qysh më ndërlidhë këta? A jetë ka të bëjmë qysh e sërë ndërlidhë tash? Me gjëra që adhuruan vend të Allah subhanahu wa taala që janë pishitë. Disa djetarë në thonë kësoj përgjigje me dy mënyra. E para është se ajetët cilat kanë ardhur për shirkun e madh, nga një aspekt tregojnë ose domethënë atyra është se duhet e gjithë lidhja jonë të jetë vetëm me Allah subhanahu wa taala. Edhe tregojnë kocinë e lidhjes ose mbështetjes në diçka tjetër përveç Allah subhanahu wa taala. E kjo domethënë gjithashtu është e realizueshme edhe të shirkun e vogël. Për arsye se ata cilët e veprojnë shirkun e vogël kanë një lloj mbështetje dhe një lloj lidhje me këto gjëra, cilat do thotë i lidhen ose i vrojnë trupin e tyre kështu më radhë. Prandaj shumë prej dietarëve të selefit, to ajete të cilat kanë ardhur për shirkun e madh, i zbresin apo me këto ajete i komentojnë edhe gjëra që kanë bënë me shirkun e vogël. Për arsye se sikur shirku i madh, ashtu edhe shirku i vogël e kanë një domethënie përmbledhëse. Ajo është do thot zemra, sikur të shirku i vogël, sikur të shirku i madh, lidhet për dikon tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Prandaj nëse ti arrin që njeriu më ia tregu kotsin e shirkut të madh, apo lidhjes për gjërat që kanë bënë me shirkun e madh, apo lidhjen e zanës për gjërat që kanë bënë me shirkun e madh, atë shumë alet kemi pasur që më ia tregu kotsin e lidhjes zemrës për gjërat që kanë bënë me shirkun e madh. Por këtë arsye ato e sjell këtë ajet, kurse tema që thon në fillim kot bëjmë me shirkun e madh. Përgjigjja dy që dietarja na ka thënë është se kjo jetë është e vërtetë që ka ardhur për shirkun e madh. Mirë po, domethënia e këtij ajeti vërtitet rreth asaj se
Do thot Allah subhanahu wa taala përmes këtij ajeti ka qëllimi e Allah subhanahu wa taala në këtë ajet është që me vendos me themelu në zemrën e besimtarit tauhidin. Por që vetëm Allah subhanahu wa taala është ai që duhet lutet, vetëm Allah subhanahu wa taala është ai që duhet adhurohet. Edhe as kusht tjetër përveç Allah subhanahu wa taala nuk ka çështën tonë në dorë. Pra as kusht nuk ka mundësi me ta lagutur në këtë pjesë apo në fatkeqësi në veloç ka vodi. Pra as kusht nuk ka mundësi me të pengu në mëshirë, në mëshirë për Allah subhanahu wa taala, që Allah dëshiron me ta dhënë ty. Prandaj nëse do të kjo është pikë kuptimeve ose do të thonë se përfitohet tek kia jetë, atë kur njeriu e di zemrën e tij me një gjë e cila edhe beson se ajo i bën dëmë dhe dobi, që është rastë të shirkë i vogën, apo të lidha hajmanive, të në pejve, kështu më ratë, atër, të thotë për këtë arsye, Allah subhanahu teala ka ndalu shirkën përgjithësi, ose zemra, ose zemra më shirkën, pa lidhet për këto hajmanive, për këto rastë, për këto pejve, kështu më ratë. Pse do thotë ai i ka lidhë këtë pejve, ose pse e ka lidhë këtë halkën, këtë rrethin, ose pse e ka një do thot një sytë kaltër të por, një dhëmë tuj ku të kështu më rrët, për asyje se a i beson që këto gjëra kanë efekt, kanë dikim. Për nga aspejtë që ato largojnë të keshë një belon edhe pose e pengojnë ato që mos më të goditë. Për ata besojnë qëto, që ato e sjellën të mirën dhe largojnë të keshën, apo do thot e pengojnë të keshën të goditë. E atëse do thot të gjëra janë tullëta, pa janë gjëra pështira. Do të një për, që shko mësi një për me të lërgutin një të keshë? Po është që shumë e ujtë. Po është që shumë e pështirë, do të nëndja logika shëndosh nuk e pranon këto. Po nëse kjo gjë mohohet për këtyre gjërave të thjeshta, po këtyre gjërave që janë të tojta, atër do thotë kjo më pasohet është që të mohohet edhe të gjërave që janë më të mloje, që është për shumë lidhja për pejgamberin e Allahut subhanahu wa taala, për të dërguarit e tina, apo për njerëz të devotshëm shumë për me lartë të kështu më radhë. Pra syrë se ata besojnë që këto gjëra që adhurojnë në Allah subhanahu wa taala, këto kanë pozitë të lartë, pozitë deri te Allahu subhanahu wa taala. Pra që thamë lartë, nëse këto gjëra, do thotë për këtyre mohohet, dëmja dhe dobija, atër pa tjetër që njeriu ka më i bëjë qartë, ka më i shpjegu, ka më i sjellu mirë, më të mirë, që vërtet edhe këto gjëra që janë tojta, po shkruan peri, që është rrejtë e hermanija dhe shtë më rrëmë, nuk kamë mësë me të asjem të i domen, apo me të apengu një dobi që Allah s.a. dhe shiron me e të goditin. Për këtë asyje, këtu e shohem se si të shohem nga drejtsin edhe forcen e nxjerrjes dispozitave edhe kuptimeve, do më thonë e thella të ajeteve që ka egzistu të autorit. Po pa dëshim, ajete ka të bëjë dhe ka anë në Shqipën e marë. Po tregon për ato rrëdhjet e gjëra të tjera që adhurohen vetë Allah subhanahu wa taala. Mirë, po analogjia me shqipën e vogël është shumë e saktë. Për arsye se ta idhuj edhe këto gjëra që adhurohen vetë Allah subhanahu wa taala, pra nuk janë shkaqe që bëjnë dobi. Që ta sjellin aty në dom apo ta largojnë të keq. Pra dhe edhe mbi këtë bëhet analizimi për këto gjëra të emta, apo këto gjëra të ujta, këto gjëra të thjeshta, që është peri kështu më radhë. Po as këto nuk ka mundësi ty me të largu, nuk janë shkaqe që ty të asilën e dëmë apo të largojnë e të keqë apo përgojnë e të mirë. Nuk janë për këtyre në gjëra, nuk janë për këtyre shkaqe, për arsye se nuk ka argument. Sharia tek alas për përvojës, do nuk mundet më vërtetu që këto kanë sjellë në dobi apo kanë largu në të keqë për njerëzit. Pra ndaj nëse dikush i merr këto gjëra si shkaqe, atëherë ka bërë shirk, që në mesharundesë në talimu, i ka bërë shirk Allah subhanahu teala, ose shirk vogël, ose shirk të madhë. Disa djetarë ka thonë që si argument edhe për këtë temë që ka sjellë autori, ose pjesa e të në cilën dëshmohet për këtë temë, është edhe kjo pjesa që thonë hasbi Allah. Thuaj mu mi afton vetëm Allahu. Pra si se këto, Allahu po i tregon për nga me e zason që ti gjitha që shqitua, ja drejtu, edhe mi abesu, mi alon dorë vetëm Allah, subhanahu teala. Jo gjërave, shkaqeve, do të thotë që janë shkaqe të hamendjes. E po çdo çështje tonë, po më drejtu vetëm Allah subhanahu teala, më lejon dorë vetëm Allah subhanahu teala, edhe më mos shkaqe që janë shkaqe reale, që janë shkaqe të vërteta.
Pa shkoj se cilat Allah subhanahu wa taala ka pohum Kur'an apo sunet apo provoja njeriu e njerëzve ka vërtetu se ato mundu me bë dobi. Po që Allah subhanahu wa taala ka parasatu se ato me pos dom apo me bë dobi. Kyre shkoj se ti duhet ose mi rujt ose mi marë. Po për nësë këti, kësaj pjesët e jetët, argumentojnë edhe të thotë për temën cilën e ka sjellë autori. Që lidhja e pejve, apo në radhë, e kështu më radhë është prishit për dohët. Pra si se këtu e në shkojqe që nuk kanë, nuk ka tregu për to asë feja Allah s.w.t. Mirë pa asë përvoja praktika njëzë. Po vetëm Allah s.w.t. do t'i besonë gjitha që është e vetëm të Allah s.w.t. do të mbështetemi. Mirë po dhe jo do thotë që mi marë edhe mi në kruat të shkojqe cilën Allah s.w.t. Në ka tregu që lejohet mi marë ato. Pra si se nëse ne i marë dhe jepo me të shkojqe, atë një farë mire, do thotë kemi në pru me atë që në ka unu Allah s.w.t. Ato e shkojqe për vetë Allah s.w.t. Allah i ka kriju që ato me në bo dobi. Ato të shkojqe tira që Allah s.w.t. i ka kriju që ato me në bo dëm, më rujt për tyre. Ata nëse ne i vepro me këto shkojqe, do thotë që ne, në realitet jemi mështet në Allah s.w.t. dhe do thotë nuk kemi marë shkojqe cilat janë jashtë, ose nuk janë fleshme, nuk i ka lirësu Allah s.w.t. Mirë, në dhe profund, do thotë po e sjellim një hadith me cilin kanë argumentu disa prej atyre që i marrin shkaqe jo të fleqme, por më rujt për i pësyshit, apo për i gjëra vetë kësaj natyre. Po është një hadith që e transmeton e Budavudi, në sunet, në vërtet në libën tina me Asil, dhe Ali ibn Husajnit, e a thotë se kjo hadith është mërkuar, dhe më thonë në shpifjale për i gamere sasë. Në kjo hadith thotë, Afro fluke inë në lëhatë më gara, për i gamere sasë më ka thonë levrën e tokën, so se vërtet lërimi tokës është i bereqeshëm. Ma e këtë rufihi më në gjemajgjim. Edhe vendos një soma shumë në tokë, e ka përdo një shpehje këtë në hadith është përdojnë gjemajgjim. Nëse për këtëm, bu kallish e shpehje vjen, me vendos kafka, në vend një kutim bjellë dhe lërën tokë. Atërsi ku të përgjigjim i kësaj. Po disa ka thonë që këtë hadith është argument që lejohet me vendos diçka, që mi largun syshin ose gjërat që mundën me dëmtu, po shumë këtë rast arën që në të jenë bjellë dhe lërën. A kështu ka me pru shumë njerës nuk o bazun këtë hadith. Mirë po, ne këndër përgjigjim kësaj e theme se këtë hadith është hadith i doft. Por s'pare është hadith i doft edhe është hadith mërsel. Ta nuk e ka thonë këto pejna me jësatë. Ta mërsel është hadith i që po thonë pej, dikuj nën pejna me jësatë. Njo për pejna me jësatë. Mërsel. Po nuk e ka thonë këto pejna me jësatë. Mirë po me gjithë këtë prapë është hadith i doft. Edhe që është mërsel është hadith i shumë i doft. Përdaj, Abu Daudi kërë ka transmitu këtë hadith, ose kërë ka shku libën e tina me Asil, pra me Asil i vjen hadithet që janë mërsel. Përman hadithet që janë mërsel. Kërë ka përzu që në këtë libër në mbledhë vetëm hadithet që janë mërsel, po që janë sakta, që janë autentike. Pra që kanë zinxhirin e sakta. Përndaj e shohim që dhe djetar që kanë orë mësë Abu Daudit, në qëtë e kanë tregu dopsin e këti hadithet, ose kanë thonë që kjo hadith është i dobët. Prej tyre është Jutiu dhe tjerë. Po kanë treguar që kjo hadith është i dobët. E dytë është se dietarët kanë mos pajtime, edhe nëse supozojnë se kjo hadith është i saktë, dietarët kanë mos pajtime se çka është qëllimi me këtë fjalë me këtë shprehje xhamaje. Xhamaje. Disa vetë dietarë kanë thonë qëllimi është për kokrat, që ata i mbjell. Po lëron e tokën sa më shumë dhe hedh sa më shumë kokra në tokën që se kështu është beresit e Allahut subhanahu. To ka përmend Azizi, një dietar në librën që është shaf të Gjami Savir, po komentin Gjami Savir, libre i Sujutiu, po në cilin libre vetë Sujutiu thot që kja hadith është një dokë. Disa ka tjerë ka thonë që kjo fjale Gjemajim është ajo druni, në cilin, do thot, në cilin e koha të hegrë me cilin njëri u lëronë. Po është mjeti me cilin njëri u lëronë. Po so ma shumë jo me livru orën, do thot është me bereqeshme të tjetë. Kurse disa tjerë ka thonë, po këtë përmend djetari e Musaadet ibn al-Yathiri, në librin e tij An-Nihaya. Kurse disa tjerë ka thonë që gjemajgjim një në kokët e kajrëve, mirë po, do thotë, këto përmend në Razizi, që thonë malat në librin e tina, mirë po thonë se qëllimi për mi vendosë kokët e kajrëve nëse pohohet, nëse supozohet që hadithi është i vërtet,
qëllimi është mi vendosë ato kokat kohë, ose kokat kohë në Kur'anin, në mënyrë që mi largu shpesë. Do të përmitur, mi friksu shpesë, edhe nëse arë do të thonë me dëmtuarën tonë. Nuk është qëllimi që do të thonë mi vendosë ato për mësysh. E kjo do të thonë nëse themi që hadithi është i sakt, kjo është, nëse supozojnë që hadithi është i sakt, kjo është për komentime më për afër. Përsa ata cilët kanë thonë se hadithi do të tregon për memorë, për me marë shkashe cilat e jakojnë bimë syrë, që qënë kafka dhe kështu marë, dhe thotë, kjo hadith është i kotë, është i doktë, shumë i doktë, dhe nuk ka argument në këtë hadith. Pastaj, ne theme që vetë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallame, e ka ndalimë që njëri me marë kësi shkashe, një që më jagu tjetë më syrë. Po mos firom si shkofshë sa po ahë se kështë mëratë. Qështë këna me marë në shodan dhe se tashme, kur për nga mërë sa sanë ka ullu që mi këput ato pej, së dhe t'i kanë vitë kashme, në përvesh apo në përqafë kështë mëratë, cilat dhe dhe t'i kanë me punë nusë me marë në syshë atyre. Dhe që shka mësi dhe dhe që për nga mërë sa sanë me ka ullu këta, e pastaj do të thot me leju që njeri me rëndos kocka apo kafë ka t'kashme me për arë, që mos firom si shkofshë se kështë mëratë. Pra të vetë për nga mërë së asëm, hadithët sa ka dhe thonë, me në të alla ka shenjën, mu ki një një. A i se le dhiv një gjë, po më shtetën në gjë, i le dhiv dhe gjë që me rujt për syrë shëllobë për të këtia, Allah e lënë dore në asoj gjë. Po e lënë kujdesi në asoj gjë. Pra të ndalu për nga mërë së asëm, hadithët. Dhe ashtu ka thonë, me në të alla ka vëdhe atën, fela vëdhe Allah, vëdhe. A i se le dhiv një ruz. E kështu më radhe, Allah subhanë të alla kur, s'kom janë mësku që janë me pasë të vipën e saj ruzë e kështë më ratë. Pra njështë i ka vendosë të ruzë e këto që ratë që mi largu më syshë. Edhe me gjithë këtë për jam e sason i ka ndalu. Po ka tregu që kjo është pej adetëve, pej zakoneve të idhujtarve. Edhe në kriot nësë më marë në e kështë. Edhe treta është se kjo adit i kundështan pej në islamë, në cilin Allah subhanu ta'ala ka dërgu pej gamet. Pra Allah subhanu ta'ala ka dërgu pejgamber të tina, të dërgohën e tina dhe ka zbit tibra, e ti në njërë që me e tërgu njëzë që vetëm Allahu subhanu ta'ala është taj që vetë do të adhurohet. Edhe nuk lejo që mi bërë shirkë Allah subhanu ta'ala në adhurim. Pra asë në adhurim, asë në besim. Po vetëm Allah subhanu ta'ala është taj që vetë do të besot, edhe vetëm Allah subhanu ta'ala është taj që vetë do të adhurohet. E kjo që, pra dhe cilin, aludon kjo hadis, është prej lojeve, veprave të mushrikëve të Mekës, cilët kanë besu që ka bereqet apo ka dobi, apo që e largon keqen nëse njëri u vendosë këse gjëra, apo gjëra tjera pësa natyre në arën e tina, apo të fëmija i tina, apo të vetja tina, apo në të shtëpia tina, kështë më rapë. Po, këtëto nuk ka, Allah subhanë tale nuk në ka urnu, apo nuk në ka të regu që do të me vëndu këse gjëra. Por edhe sa nuk është kështu, e të dhe të një këtyre gjërave, hajmalijave, rrëzve, pejve, kështu më rapë, të thotë është pi gjërave që ose janë prej shkaqeve që nuk janë shëndetshme. Janë prej shkaqeve që nuk lejohet mi marrë kështu më radh. Pastaj nëse dikush thotë që ai i cili veprojnë këto gjëra, nuk beson se ato sjellin dobi ose largojnë të keqen me vetin, ose që janë pavarur nga Allahu subhanahu. Pra syse, do të kse dyshime mundi me gjithë për njerëzve. Po kur ti e lidh, e shaq ai ka lidhje për ose me hajmani ose në ruzë, kështu më radhë që me largu më syshën, a e dhe që unë e besoj që vetëm Allah t'i takon dëme dhe dëmija. I po thëtë unë e këto e po marë vetëm si shkak. Edhe po dhe të besoj që Allah këtë gjë ka po shkak që mu më largu një të keqa po më asilë në dëmija, po me pëngu një të keqa në goditme. Që shënë shkak që tjera? Atër ne themi që dhe kjo është e kodë gjithashtu. Se? Për arsye se Allah subhanë tala qysh nëse i snori gjinu ki ka po këto për shkoqeve. Ku e kiti argumentin që kjo është për shkoqeve, që le johë me marë se shkak më të lagunit kisha me të asjeni në dukë. Nuk ka argument, për dhej sa nuk ka argument, ajo është për shkak i hamensuar. Do në hamendja jo të menja jo të për pjeva të. Për dhej sa është atër nuk le johë me marë se shkak atër. Dhe të shkak më si dhe dhe që Allah subhanë të ala shqipën me bërë shkak që me të asjeni të një doma me të lagunit me të asjenë në dobija më në përjetëmi ta. Por në shtëpa mundur që Allah subhanët tani në gjithë që është shirkë me bo shkak që ty me të asjenë dobija apo me të alë kundani. A nëse së muzohë që ka një farë loj dobija në të atër, temi që dome shumë ma i matë. Ose dobija i sa është si këse dobija, alkoholit, apo
e Kumorës, Kumorës. Po bonimi i bën Kumor. Por Allah subhanahu taala për këto dy gjëra thotë që ka dobi mirë, po dobi tim është shumë më. Pra këto, nëse dhejme që ka diçka dobi, nëse supozojnë, mirë, në sensë nuk ka dobi, se sigur të kishë pas dobi, Allah, dhe thotë nuk e kishë përmenë si shka që e të kjume. I po, përdej se Allah nuk e ka përmenë, atër hishë nuk ka dobi. I po, nëse supozojnë që ka dobi, atër dobi i sojnë është shumë i marë. Pra si se ti, këtë rast, zemra jo të lidhët për gjyra tjera, jo për Allah, s'pare. Ta nëse vazhdo në shtu një një shumë letë mundet me kaluan shqipër e marë. Me besu që vetë të shkoqe mund me pasë efekt, vetë të shkoqe ndikon që është i shonë dhe disa prej njerëzë. Cële të besojnë që vetë të shkoqe, vetë vetiju jenë ato që ndikon e kanë efekt në të lakutin i të keshën më asjeni dhëtë. Po kërë për të ikon të, pëse për e vendosë, ose pëse për e vëndafë njës të anë syri në kajtë, po që me largu për syri. Po besojnë që vetë a i syri është që i banë dobi ose e largon i të keshën kështu më. A nëse dikush kundër përgjigjet, thot, që shko mësi kjo me konë shqip, kërë Abu Dawudi e transmiton këtë hadith në libën e tij në Rasi. E dhe djetëtor tjere e transmiton librat e tjere, ta nuk e kanë refuzu këtë hadith. Kërë të shqip shumë i madhë që e sjenë në ata. E dhe do të me dinë që shumë kundër përgjigjet. A nëse heni në internet, nuk ka në ujë mi lezu, do të ato faqe dhe tjene mirë, po, mundi me gjithë, me hasë që, vërtet ata sjenë si dyshime. A po thonë, qështë ju po thunë që kjo është shirkë, që kjo është ndalume, ose shirkë i madhë, ose shirkë i vogël, kur djetarët kanë transmitu hadithë, edhe nëse thëjme që është hadithë ndërë. E kanë transmitu këtë hadithë librin e tina, edhe ata djetarët nuk e kanë refuzu, ato nuk kanë thonë që është shirkë. Kurse jo tash po dhime e po thunë që është shirkë. Qështë i kundë përgjimë në sonë? Po thëjme që djetarët i transmitojnë hadithët e dopta, librat e tyre, ma dhja transmitojnë edhe hadithët që në shpifu në krekë. Ose nuk kanë kurfar origjine, se nuk kurfar bazë të pejgamberit. Pse e bojnë këto? Mirë që mja sëru gjenin e tyre. Pas gjenin këtune hadithë dhe me tregu zinxhirin e tyre. Po me tregu që nuk lejohet më shtet në këto hadithë, nuk lejohet më besu këto hadithë. A nëse shikon librat e më hadithëve, jetarit hadithit, e shohin që librat e tyre janë mbushur plot me këto hadithë dopta se të shpifa. Pse i kanë transmetu këto? Disa prej tyre i transmetojnë e tregojnë dopsinë e hadithit, e tregojnë po e ka smundje në hadithit, arabisht u të pinjët në hadithit. E tregojnë pëse kjo hadith është i dopt, pëse kjo hadith është, do thotë nësë është i dopt, tregojnë pëse është i dopt, nësë është i shpifun, e tregojnë pëse është i shpifun e shtu marat. Kërse disa djetarë tjerë, mjaftohen vetëm me sjellin e hadithit, pa sjellin zinxhirin, edhe tekstin e hadithit, edhe me kash ata e shumën që e kanë kry përgjësim për Allah subhanallahu. Parësysë a e cilë e shën hadithin, që ka di e rëth hadithet, edhe transmituzet hadithet, momentin që e shën këtë hadithet dhe në që është i doktë, apo edhe në që është i shpikun. E ata me kash me aftohen, a në cilën hadithin livrën e t'i barës e është i doktë apo i shpikun, me qëllim që ajtë që i lezën këto, edhe që ka di e rëth hadithet, edhe rëth, do të transmituzet hadithet dhe në që për hadithet është i doktë, apo edhe që për hadithet i shpikun, a me kash me aftohen. A me kash ata e shumën që e kanë kry obligimin, edhe një ndiru për përgjësis para Allahot, subhanahu, o ta'ala. Kështu në nërkohë shumë për jetë djetarë që është Ebu Hatimi, Ebu Kasim ibn Asakir, edhe tjerë për djetarë. Pra nuk të thotë që për dhe i sa djetarit e se një hadith dopt, apo një hadith shpifë në librën e tina, edhe hesht për atë hadith, pra nuk e dregon gjenja dhe hadithit, nuk të thotë kjo që aj e beson që aj hadith është i sakt, është sahih, është autentik, apo që aj hadith është hasen, i mirë. Apo që e hadisho të që i dopte i shumërat. Edhe që ashtu nëse është i shpifën e shumërat. Por nuk do thot që vetëm se a i hesht, a i lejën me punu edhe me vepru me atë hadis. E na në shumë në tarëmën do të amonin temën ku pejgamberi sa thonë ka të regu dhe ka ndalu që me mërë kësi gjëra, po që e libja fejve të kashtë e shumërat, bitare e shumërat që i largu në syshën për i tyre. Po ka hadith sëk për të njërë, nësë nësëm që e ndajlan këta. A në shodha ndërës të dashën dhe të plasë më shumë për sajtë, Allahu alim, në sallu Allah, në nëndinë a mëndë, a la alihi, wa ashabihi, wa sallam.